Jemit de raporti dumbeliert. 3, 2, 1, ignition and liftoff for NASA's New Horizons spacecraft on a decade on a voyage to visit the planet Pluto and then beyond. Megadal. 3, 2, 1, dieser motoret, ignition, dieser motoreve si emor fjall për fjall, and liftoff dhe ngritilat. Për avionin kemi thënë take off. Shkëputet nga toka dhe gradualisht ngjitet sipër, ndërsa për ngritje pezull nga toka, siç janë anijet kozmike që është në rastin konkret, do përdoret lift off, jo take off. Dhe ngrihet dhe ngritje për anijen kozmike, spacecraft, e re të NASA-s, Horizon, horizonti, apostrofe e pronësi, në shqiptim Horizon, është emri që është vënë anijes, por edhe si fjalë më vete është horizont. Spacecraft. On a decade, në një, për një dekadë, do të thënë do jetë i larguar për një dekadë. Decade, që në shqiptim, on a voyage, në një udhëtim, to visit the planet Pluto, për të vizituar planetin Pluton, ne themi Pluton në Shqip, në anglisht Pluto, pra nuk kanë da. Dhe më pas, për tej, pra më larkë Plutonit. Beyond the Grimarchet e Kraporti një për tej. When this rocket left at the start of the year, Pluto was the solar system's last planet. Kur kjo raket, që ndryshe spacecraft, në e posë më kënë rrasë konkret, u nis, left pasim të leave, në fillim të vitit, kemi thënë jo in the start, po at the start, me at, në fillim të vitit, Plutoni ishte planeti i fundit i sistemit djelor, pra gjithmonë përkëthimin nga kundur ta. Apostrofësirat e systems, pronësi, në shqiptim me a system. Këtu është me apostrofësë systems. But now all that's changed. Qëfar e bishë tjetë apostrofësëja, por tashme gjithë kjo has changed, kanë ndryshuar. Pra lajmirin me present perfect simple. Pluto is nearly 6 billion kilometers from the sun. Plutoni është afro 6 miliard billion, pa disa raste shqiptohet bilion, nuk ka bilion në Shqip, është miliardi. 6 miliard me ën, prapë në shqiptim, bilion, pa bilion, që në fillim theksi. Kilometers, kilometra larg djelit, nuk ka nevojë të thuash away, sepse from, se që kemi marrë dhe të kyçi anglishtes, është kuptimi larg. NASA won't reach it until 2015, but when it does, astronomers will get a new insight into this mysterious mass of ice and rock. NASA nuk ka për ta arritur atë, won't reach it, deri në 2015, që ka kaluar, sepse kjo ka qenë në 2006, në, si raport. Por, kur ta arri, shmanget për sëritja e reach, dhe zvëncohet me gjysmëtim se ndasë me qenë special ajo arina të pa present simple dhe vetë të tretë në më njëjës. Astronomers, ose astronomers, në nëshë amerikane, me një rëmë tepër dhe me disas dhe o e gjatë me njëri maja. Astronomet will get a new insight, do të kenë një pamje më të qartë, pa to get an insight është të kesh gjërat më të detajuara. Dhe këtu është që me get, me falin get. Tek kjo, ose fjallë për fjallë, brënda kësaj mase misterioze, akulli dhe shkambi, pra into this mysterious, pra me e kjo o uja në fund, mass of ice, akull and rock shkambi. Since its discovery in 1930, Pluto's status as a planet has been subject to much debate. Deri këtu. Që nga zbulimi i ti, nuk është it apostrofëse, por është it mbiemër pronor i ti i saj padallim gjinia. Në 1930-ën, statusi i Plutonit si planet, kemi dy shqiptime, kemi status në anglishtin amerikane dhe status në anglishtin, më fani, status në british dhe status në anglishtin amerikane. Pra statusi i Plutonit si planet, as a planet, has been subject to much debate, ka qenë objekt i shumë debateve. Pra, subject to debate, objekti debateve, has been subject to much debate, objekti i shumë debateve, kjo fjala shumë dhjetë me much në rrasë konkret. And now scientists from 75 countries, dhe tashme shkencëtar nga 75 vende, members of the International Astronomical Union, have come up